pati pasion prej vogël e tash e ka profesion. Madje madje pëlqehet shumë nga audienca për punimet e tij unike. Bëhet fjalë për Edis Kadia, në Zoom ka udhëtuar drejt studios së tij në Shkodër e ju sjell një rrëfim ekskluziv mbi karrierën dhe veprat. Në periudhën e fëmijërisë, diku te 10 vjeçare, që aty kam pas këtë pasionin që ta zhvilloj në lidhje me skulpturën, edhe me edhe me pikturën, me vizatimin, siç janë për gjithë fëmijët që fillohet në këtë rrugë një herë. Pastaj duke u zhvillu, kam arrit me thanë, me kuptu që skulptura është më tepër ajo që mu më, më jep kënaqësi për rrugëtimin tem në jetë, edhe kam zhvillu gjithmonë e ma tepër, duke pas një profesor të fushës që më ka ndjek gjatë rrugëtimit tim, Por, me thanë, fillimet e mia kanë qenë që i vogël dhe që atëherë nuk jam nda. Kadia e cilësoi të nevojshme krijimin e një studio të tillë ku të kishte një vend më të përshtatshëm për zhvillimin e veprimtarisë. Pasi mbaroi studimet në nivelin bachelor dhe master në drejtimin e artit në degën skulpturë monumental në Tiranë. Ai u kthye në Shkodër e dëshironte të jepte kontributin e tij në vendlindje. Me të mbaruar fakultetin, nisi direkt punën, por që në fillim ishte goxha sfiduese. A ka konkurrencë ky drejtim? Puna dorët shifet në radhë parë për shembull tek format që nuk janë seritë, duke qenë se unë nuk e kam zhvillu procesin e serisë, edhe pse e kam mundësinë, vetëm për arsye që mos të jenë e dukshme që janë për, për shembull fabrike, që mos të shkoj te pjesa që njerëzit të kujtojnë sepse se janë prodhime fabriket, por ato janë gjitha punime unike që unë i bëj, edhe që unë e du që njerëzit ta kuptojnë se këto kanë një një vlerë në aspektin e formave, të vëllimeve, të asaj që unë dua të përçoj. Por cili ka qenë punimi i parë që Edisi e ka shitur? Tani për momentin tu më ke zënë pak kështu të papërgatitun, sepse por besoj se kanë qenë në moshë shumë të hershme, kanë qenë disa relieve për pjacën e Shkodrës, për këto monumentet e kulturës që kam ba, domethonë, edhe i kam shit për këto të suvenireve në atë periudhë. Me sa më kujtohet, kjo ka qenë e para. Po e fundit? Tani e fundit është një nër trendet e reja që po zhvillohen, që edhe unë nuk kam qenë shumë i përgatitun, po po zhvillohet jo pjesa e skulpturës, që ose unë jam marrë me qeramikën, deri tash tani jam rikthy edhe herë te ajo pjesa jeme që më pëlqen më tepër, që domethanë, më ka nuk më është nda gjithë jetën, po janë skulptura për shembull për këto shtëpiat e luksit, hotele interioreve të ndryshme që janë relieve me portrete që me thanë krijojnë satisfaksione në arkitekturën moderne. A ka dedikuar Edisi ndonjë punim? Edhe këtu nuk e kisha të mendume këtë gja, por kam pas disa, por faktikisht ma tepër kanë qenë ndoshta në te pjesa pikturë, sepse jam, duke qenë se jam marrë shumë edhe me pikturën, një periudhë kohe. A s'ja ke dediku askujt ndonjë portret? Po, ja kam dediku, këtë po thosha, me thanë, ka pas momente që kam dediku portrete, me thanë, të... Për shembull? Po për shembull të fejuarës që është që jam aktualisht me të, me thanë, ka disa vite, pra, por që, me thanë, ajo më ka marrë kohë, sepse kam dasht me me përsos, me përsos. A ke arrit me përsos edhe, a, a është hala, a ekziston? Po, ekziston, po nuk e kam për momentin, me thanë, sepse i kam ba dhuratë edhe. Po, me këtë e kam menu edhe e menoj shumë shpesh, por duke qenë se skulptura ka shumë fish më tepër se për shembull piktura ose forma tjerave të artit, sepse kemi të bëjmë me materiale të randa, edhe koncepti do jetë gjithmonë shumë i zhvillum edhe duhet ketë një renditje kronologjike se si ti ke arrit pra nga një stil, ke kalu në një stil tjetër, edhe për momentin unë e kam një ide, por besoj se duhen disa vite që unë ta ta përmbyll edhe të filloj një proces, me thanë, ku nuk do ketë ndalesa, por që do jetë, me thanë, me atë qëllim përfundimtar, që do jetë një ekspozitë. Skulptura ka qenë dhe është një prej formave më të rëndësishme të shprehjes artistike. Nuk është thjesht një formë zbukurimi apo një objekt i qëndrueshëm në hapësirë. Është mjet për me tregu ndjenjat, për të përçuar mesazhe dhe për të ruajtur kujtesën kolektive të njerëzve. Roli i saj është i gjerë dhe prek aspekte të shumta të jetës artistike, kulturore dhe shoqërore. Në radhë të parë, skulptura ka një rëndësi të veçantë si formë arti. Artistët e përdorin atë për të dhënë formë ideve dhe emocioneve të tyre, duke i shndërruar në objekte të prekshme e vizuale. E për këtë temë Edisi thekson se rëndësi ka të jesh i pranishëm duke dhënë kontributin. Këtu na lind pyetja se a ka pas oferta ky artist të depërtojë jashtë kufinjëve shqiptarë. Po, kam pas oferta të tilla, sepse do me thanë, vetë zanati jem, me thanë, ka shumë fusha ku unë mund të aplikoj aftësinë teme, për shembull. Kam pas për Gjermani, për Itali, për vende të ndryshme, se tani s'më kujtohen gjitha, por ideja është se mu nuk, nuk jam di, ndoshta edhe jemi rritë dhe kemi këtë pjesën e, e, e rehatisë, po themi, që jemi mësu kështu me këtë rehatin tonë që e dojmë, edhe pse mund të punojmë shumë, po një kafe mund ta pim, mund ta konsumojmë me shoqëri, kemi këto diskutime tona mes artistave, që për shembull jashtë shtetit mund të jenë vetëm puna edhe nuk ke mundësi ku ti të shprehesh ose ku të ndihesh mirë. Edhe me thonë në këtë aspekt e kam lanë të çmimet e majme sepse e kam pa ma me vlerë që mund të jetohet mirë, por jo shumë mirë ndoshta, por ama kam aspektin tim ku ndihem, si thonë, me shoqërinë, me familjen, jam shumë i plotësum. Skulptura është më shumë se një objekt i bukur apo një zbukurim në një shesh. Ajo është një gjuhë universale që lidh breza, flet për historinë, nderon kujtimet dhe frymëzon të tashmen. Në një botë që ndryshon me ritme të shpejta, skulptura qëndron si një dëshmi e qëndrueshme e shpirtit krijues të njeriut dhe vlerave që ai mbron. Edisi është pedagog në Shkodër, në Departamentin e Arteve ku jep lëndën vëllim në hapësirë, me theks të veçantë praktikën. Për fund, nuk ka munguar asnjë mesazh i këndshëm për audiencën në Kosovë. Për Kosovën kisha dashur që me pas më tepër lidhje, do me thanë, lidhje me punën edhe duke qenë se unë kam shku disa herë në Prizren, në Prishtinë, edhe me pëlqen shumë si vend, më jep një emocion shumë të veçantë. Edhe kisha dashur te pjesa e kulturës që të kemi, do me thanë, një bashkëpunim që ta çojmë edhe ma përpara, me atë sa unë kam mundësi, do me thanë, me dhanë për kulturën. Edhe Pjesa tjetër për shembull për klienta që mund të kenë dëshirë me porosit diçka ose me me ose atë idenë që kanë ato, pra ata, me mund të japin porositë e tyre dhe unë jam i gatshëm që ta filloj ose ta zhvilloj.